Përshëndetje shikues të televizionit publik, jeni në transmitimin e drejt për drejt në studion e hapur të kanalit të 3 RTK-s. Unë jam Ermal Regja dhe me ne në studio janë Nezir Ibrahimi, ish kryetari i sindikatës së Minatorëve, i cili udhëhoqi këtë sindikat për 2 mandate në vitet më të rënda të funksionimit të saj. Zot Ibrahimi, mirë se erdhe në RTK. Faleminderit për ftesën, mirë se gjeta. Jam Behrami, nuk jam Ibrahim. Behrami, ju kërkojmë falje. Dhe i ftuari tjetër është Sulejman Shaqiri, gazetar, i cili raportoi nga zgafella në kohën kur po mbahej Greva. Zoti Shaqiri, mirë se erdhe në RTK. Mirë se gjeta. Atëherë sot pra do të flasim për ngjarjen e cila lëkundi themelet e Jugosllavisë. Po flasim për rreth 1300 minatorë të Trepçës, të cilët më 20 shkurt të vitit 1989 kishin zbritur në galeritë e minierës dhe kishin vendosur ta flijonin jetën e tyre për një të ardhme më dinjitoze të brezave që do të vinë pas tyre. Pra sot 30 vite më parë filloi greva e minatorëve të Trepçës. Këtë bisedë po e fillojmë me ju. Keni qenë për 2 mandate udhëheqësi sindikatës së minatorëve. Si kujtoni momentin kur vendosët të futeshit në këtë grevë? Për me folë për grevën e vitit 89, duhet patjetër më kthye pak më rapa, se me pa se si ka ardhur deri te vendosja e grevës. Në vitet e 80-ta, tonë dim që Serbia ka bënë një represion shumë të madh ndaj popullatës shqiptare. E sidomos ndaj intelektualëve dhe inteligjencës, sepse atëherë u bën shumë kuadra shqiptar, të cilët e rrezikuan edhe Serbinë në atë kohë se i morën pushtetin në dorë të vetat. Ne të po të gjithë tjerët që Serbia me çdo kusht mundohej ta shuante regjimin shqiptar, popullatën shqiptare, sidomos inteligjencën, se thash, të burgosje të ndryshme, të burgos njerëz pa kurfar merite të ndru prej vendi në vend, të sulmu institucionet, të shuhet të gjitha institucionet kosovare që ishin atëherë me popullat shqiptare, edhe kulmi të gjitha atyre erdhi kur dashte edhe me bë suprimimin e kushtetutës të vitit 74, me të cilën sa do kishim pak drejta. Atëherë të gjithë e panë ato si shkan, por si duket minatorët e panë pak ma mirë. Të gjithë e kanë pa, por nështë nuk kishin një kuraje që të vazhdojnë ma të tje. Tërë na fillum në vitin 88 fillum me tubime në minjerë, me tubime jashtë minjere, jashtë pune, të ndalu punën, të asilë, të bo me dije që ka po bëhet në Kosovë dhe që po ndodhë në Kosovë. Në 17 nëndor, vendosëm që nuk ka sukses vetëm me tubime në minjerë, edhe të bëjmë një marsh të gjatë deri në Prishtinë, që sa do këda të njohet opinioni, sepse Serbia kishte një blokad informative të qelikt, edhe nuk lake informimet, ma mire din edhe gazetarë që kasjen, nuk lake informimet depërtu ashtu se dhe në mdi. U vendas që të nisëm për Prishtinë në kom. Jemi nisë për Prishtinë në ora 7, kur ka dalë nërimi i 3 prej minjerës. Atër jam bashkan gjithë dhe punëtër të nërimet parë, edhe kem fillu marshën deri në Prishtinë. Kem pasë sugjerime nga shumë kush që mos të vazhdojmë. Presionet në ndryshme. Kolona ka qenë e rrethume me policë civil, me njerëz të pushtetit sërbë, që kanë përcjellë zëngjarje dhe shërbime sërbe, por na kemi vendosur të shkojmë. Gjatë rrugës janë mundue edhe njerëz tonë, që ka qusha jashari, rëbëzi kolegit që në atë kohë, me në ndalu ata ju, me në ndalu që e kishëm në keqë, se kishëm puna mirë, po për punë siguristë, mos më ndodhë dhe shka rrugës, mos më sulmohem nga dikush, po ne ishëm shumë të vendosën dhe të shkojmë. Në Prishtinë kemë rri në salën në tetoris, ne kemë rri rreth orës 16. Atë për që di, ka pas numër shumë i madh i njerëzve, sidomos studentët që na kanë prit me bërhoritje, me aplauze. Ka pas njerëz nga tërë Kosova, do me thonë për një kohë shumë shkurt, për pak orë, është bojë jeho në kajtë Kosovën, edhe nga të gjitha pjesë të Kosovës kanë filluar me orë
Sigurisht për këtë ngjarje, pjesë të rëndësishme një rol të rëndësishëm e kanë luajtur edhe mediat e asaj kohe. E kemi gazetarin Suleman Shaqirin, i cili në atë kohë ka përcjellur këtë ngjarje, cilat ishin rrethonat e raportimit në atë kohë. Si e kujtoni momenti kur u takut me minatorët, erdhi lajmi marshimi i minatorëve të Trepçës këmbë deri në Prishtinë shënon fillimin e çlirimit traditor të Kosovës, sepse kur erdhën minatorët në Prishtinë, filluan edhe nga të gjitha qendrat tjera, qytetet tjera, punëtorët, rinia, studentët të marshojnë këmbë dhe të vinë në Prishtinë. Këto tubime kanë zgjatur 3 ditë, kanë qenë paqësore, me kërkesa të artikuluara qartë që të ruhej identiteti i kombit, që të ruhej integriteti i krahinës së Kosovës, kishte statusin e krahinës, ajo kushtetuta e vitit 74, që të çlirohej Kosova dhe vërtet Kosova në atë nëntor frymoi lirshëm. Mirë po, këto tubimet e nëntorit e vendosën atë embargon ndaj çdo aktiviteti të minatorëve më tutje. Dhe për të kaluar të dita e sotme e para 30 vjetësh, kur minatorët vendosën të futeshin në grevë, betejë e parë e jona si gazetar ka qenë që të plasohej lajmi se minatorët janë në grevë. E përmeni Bacenezir që ka qenë sfidë. Sfidë ka qenë. Unë do të flasë për atë që unë e kam përjetuar. Ka qenë ditë e hënë, nëse nuk gaboj 20 shkurti i vitit 89, dhe unë aso kohë e moderoja, e udhëheqja një emision në kanalin e 2 të televizionit të Prishtinës, ishte Panorama e Prishtinës. Lajmi erdhi pikërisht nga sindikata, ishte një njoftim i sindikatës së Trepçës se minatorët futen në grevë urije dhe ngujohen në zgafell, nuk dalin nga zgafella. Isha në studio duke moderuar emisionin dhe kolegu im i respektuar Aslan Bajrami e solli lajmin, njoftimin e sindikatës e kishte shndruar në lajm dhe unë e lexova atë lajm. Kishim besim në njëri tjetrin si gazetar, sepse e dija që nuk mund të shpike një lajm i tillë, dhe Aslani ma solli sepse kishte besim se do ta lexoja. Përkundër një cenzure, një embargo të heshtur që ishte ndaj çdo aktiviteti të minatorëve pas tubimeve të nëntorit. Më vonë, pasi u përfundoi emisioni, unë kërkova nga shefat e atëhershëm që të merrja një ekip dhe të shkoja në Stantërk. Nuk më lejuan ekipin, me një arsyetim banal, pasi u konsultuan shefat me shefat e tjere. Shef pas shefi. Po sigurisht, më thanë se është e pamundur të punohej në zgafellë, sepse kamera nuk funksionon aty, për shkak të do të mjegullohet arsye teknike që nuk qëndronin. Nuk qëndronin. Fati e deshti që ato ditë në Kosovë qëndronte një ekip i televizionit të Ljubljanës nga Slovenia, ishte një regjisor, instruktori, i cili punonte një dokumentar për Kosovën. Dhe kishte të angazhuar si xhirues kameraman kolegun Milazim Salihun. Dikon rreth orës 11 në mbrëmje ishim në klubin e artistëve, quhej një lokal tek hoteli Bozhur, me një delegacion nga Slovenia bisedonim. Edhe dikush e tha se tash edhe minatorët e ndrimit të tretë janë futur në grevë, në zgafell. Atëherë e diskutuam. Prezent ishte Ramush Tahiri, gazetari i Rilindjes, aso kohë, instruktori, regjisori i ndjer Fari Hysaj, Milazimi, kolegja Besa Çeku, dhe e lutëm gazetarin sloven që të na prim deri në zgafell, sepse ai kishte kamerën,
milazimin me kamerë dhe ai nga kurreshtja për të regjistruar edhe këtë ngjarje pranoi. Kishte një vetur me qera dhe u nisëm. Praktikisht milazimi, si them, e vodhi kamerën nga ambientit pikrisht ku jemi në këtë studio dhe bariera e parë ishte policia, patrullat e policisë rrugës për në stan tërg. Mirë po me qenë se ishte gazetari sloven, kaluan. Atë nuk guxonin ta ndalonin. Kemi mbritur në stan tërg, atje kemi bërë negociata. Dikun janë një orë e gjysëm, sepse minatorët kishin vendosur që askush të mos zbreste poshtë në minje. Kemi lutur, i kemi bindur se duhet të shkojnë pamjet. Edhe nëse nuk transmetohen në televizionin tonë, televizionin Prishtinës, së paku në televizionin sloven do të transmetoheshin dhe pastaj tutje të shpërndaheshin. Kemi arritur një marrëveshje edhe me kusht të zbresim ne me gjithë kamerë, me kusht që të mos marrim asnjë deklarat prej askujt, prej minatorëve. Kemi zbritur, nëse nuk avoj ka qenë horizonti i nëndë. E pse kjo frikë basin e zirë në atë kohë të mos komunikoni me gazetarë? Po në fillim nuk e dike se qa po bëhat. Shamu dhe dëshëm deri të konsolidohen se janë dhe i të merë vesh qka do më po që do të vazhdohet. Kja u pritë ngujime në zgafil prej, pasi nuk patën rezultate marshet edhe të bimet të tjera, u pritë ngujime në zgafil, për nuk u ditë dita e saktë. Për çdo ditë u folë kjo bisedoj ke, jo ndoshta nesër, ndoshta kjo ditë, ndoshta në ditë. Edhe a ditë me 20 shkurt, ndrimi i parë, kur ka hyrë një mënyrë, nuk ka dalë. Në orën 13 që kur duhet me dalë, nuk ka dalë, atërveç u dhe që do me vazhdu puna e Grevës. Ka ardhë ndrimi i dytë, edhe ju bashkan gjitë me njerë. Ka ardhë se u prit ke koha që më të buhet gjithë pëndorët, jo një numëri, për që ata nuk ishë komunikime me gazetarat me asë kënë njerë. Ka ardhë ndrimi i tretë, u met me ta. Edhe nesit me nxez, ka ardhë ndrimi i parë tjetër që ka qenë në pushim. Kur i në të buhet gjithë, atëherë si në mënyrë spontane. Nuk e na dasht, fjala e parë u konë, do t'jenë gjithë për ne për gjithë. Organizatorët Grevës nuk ka. Organizatorë jemë gjithë. Merë më veshë, mos me pësu dhe kosh për shamë. Individ saktun po. Individ. Edhe nga pëndorët vetë, janë formua një grup kujdestarësh. Do të kujdesin për minjerë, për biseda me gazetarë, për sigurimin e punëtorëve, për sigurimin e depove të eksplozivit, se ka pasë depo të eksplozivit, për sigurimin e pompave që kanë qenë në minjerë, dhe janë marrë vesh për atë. Do më thonë, ai grup rreth 40 dhe 50 vetë janë saktu nga punëtorët që do të kujdesen për rendin dhe mirëmbajtjen e minjerës, që mos të pësojnë ndonjë punëtorë, mos të bëhet ndonjë keqje. Flasim për detajet që kanë ndodhur gjatë këtyre 8 ditëve. Zot Shaqiri, si ishte kontakti i parë me minatorët, si u pritën? Masi hyt në zgafell. Ata ishin të njohtuar se po zbret një ekip i gazetarëve dhe ne ishim 4 veta. Ishte instruktori nga televizioni i Ljubljanës, ishte Ramush Tahiri, gazetari i Rilindjes, Milazim Salihu, xhirues, dhe isha unë, gazetari i televizionit të Prishtinës. Kemi xhiruar, Milazimi ka xhiruar pamjet e para aty, unë kam bërë një paraqitje para kamerës që tash quhet stand-up. Njëjtë e bëri edhe Sloveni, instruktori. Aty në atë stand-up kam prezentuar vetëm faktet. Jemi në horizontin e 815 metra nën sipërfaqen e tokës, janë kaq minatorë, 800, diçka nëse nuk gaboj kanë qenë, mungon të ndrimi i 4-ti. Dhe janë artë, që erdhë në mëngjes. Dhe janë bërë pamje epike. I kemi edhe në transmitim. Janë ato pamje të xhiruesve tonë, dhe ne kemi dalë prej aty. Kemi marrë në letër kërkesat e minatorëve të formuluara, ne i kemi përshkruar me dorë,
dhe kam ardhur jemi kthyer në televizion. Reagimi I parë ishte këtu në televizion, pse keni shkuar? Kush u tha, kush u dërgoi? Reagimi I dytë ishte të mos transmetohej ajo kronikë, të mos hipej ai raport fare. Mirë, por ne e kishim kryer punën dikun rreth orës 12:30 ka qenë një termin për këmbimin e materialeve. Sikur se tash që këmbimin përmes e lius materialet, ne e kemi dërguar përmes trases në Ljubljanë dhe kanë marrë gjitha qanet edhe Zagrebet të tjerët dhe ata e kanë përcjell pastaj në Europë dhe në botë. Dhe ky argument I detyroi shefat që unë ta përgatitja raportin dhe të transmetohej. Sepse lajmi tashmë ishte shpërndar. Po. Në anën tjetër, dikun rreth orës 18:30, më kanë detyruar të futem 2 herë, 3 herë në montazh për ta hequr një fjalë që e kisha thënë në stand-up atje, minatorët po qëndrojnë. Fjala po qëndrojnë thëshin se është ftesë për të qëndruar edhe më tutje. Disi u rregulluan në fund ajo krejt, po sërish erdhi një urdhër që të mos transmetohej raporti. Atëherë unë thash se është gabim, sepse nesër në numrin e nesër të rilindjes do të botohet raporti I gjerë dhe aty në raport do të thuhet se ishin gazetarët e televizionit të Prishtinës ata të cilët ishin në zrafe poshtë. Të njëjtën fjali e ka përdorur edhe Ramush Tahiri në rilindje, duke thënë se nëse nuk e futni në gazetë këtë raport, do ta shohim në 7:30 në mbrëmje. Dhe kërcësoj pasi të bëni kombinim inteligjent. Po, ishte shkoli gazetaria asaj kohe ka qenë e rëndë, ka qenë e vështirë, sepse kishte cenzurë të hatashme, sidomos për këtë grevë. Për këtë grevë ka qenë jashtëzakonisht vështirë të raportohej. Bacinezer, si arritët që për 8 ditë të mbani moralin e minatorëve? A ishte sfidë kjo pjesë? Është edhe me plotësu pak, për shembull pse në fillim nuk kanë leju njerëz me hi të panjohur, sepse qëndrimi I parë ka qenë që mos të lejohen njerëz të panjohur me hi me njerë po verifiku kush janë dhe çka janë. Dhe mos të lejohen mjetet e informimit të Beograd apo Serbisë të hinë në minjerë, sepse kanë mujtë me kesh përdor pozitën dhe ato deri e për ata edhe ka pas problem në fillim nga ona jonë është ajo, këta që kanë pas probleme tjera. Morali ka qenë në fillim shumë I fortë. Na kena shkuar në ato që nuk do të lëshojmë pe, që thonë një fjalë, pa u përmbush kërkesat tona të dalim nga minjera, sepse vetëm nga aty kena mujtë me sensibilizua opinionin dhe ma gjerë. Edhe në fillim nuk ka qenë vështirë. 2-3 ditë e para kem thonë që ndoshta do të rrim kot, sepse nuk ka ardhur kërkosh me na vizitu edhe me vetë për kërkesat tona dhe zgjidhjen e problemeve të kërkesave tona. Dikur u pa që veç me anë të mjeteve të informimit tonat, po mendoj tonat kosovare, atëherë veç filluan edhe ishëm të vendosur me nejt jo 8 ditë, po ndoshta edhe me javë. Edhe pse kushtet kanë qenë shumë të vështira, si minjerë ka lagështi, ka temperatura, se në secilin horizont ka pas punëtor që ati horizonte kanë mojt greven në horizont vetë. Mirë po horizonti I 10 dhe 11 ka qenë lagështi shumë e madhe. Edhe kanë qenë kushtet shumë të vështira që me qëndrua aty punëtorët me një kohë ma gjatë. Ka pas vend me temperaturë mbi 40 gradë Celsius dhe ka pas lagështia shumë të mëdha që s'mu I keme nejt. Atëherë u vendos që punëtorët e horizontit 10 dhe 11 me dalë në horizontin e 9, ku ishin kushtet pak ajri pak ma I mirë se do të keme nejt afër posorës, që me pas ajër qarkullimet të anë. Nuk ka qenë letë, por e kena bojtë shumë letë. E kena bojtë letë, ka pas kohë kur qaq fort jena mbërzit edhe jena zi shumë që ka me bo, ka pas kohë që e kena kalu kohën, hajtë ja thojmë kongës,
s'po bëhet kështu, t'ja them Kongres dhe të merret vesh apo. Domethënë ka qenë një vullnet shumë i fortë i gjithë punëtorëve. Edhe pse ka pas punëtor shumë, ka pas të lodhën, ka pas me gjendje jo të mirë shëndetësore. Me gjendje jo të mirë shëndetësore, po e kena kalu. Ndërkohë, Ermal, në gjithë Kosovën është shprehur për krahje për grevën e minatorëve. Në minjera tjera janë nguluar minatorët, në Kishnicë, në Kolesh, në Babosh, minjera e Fëngjillit, dhe të gjithë punëtorët në fabrika kanë ndërprej punën, janë futur në grevë dhe kanë qëndruar të mbyllur në reportet e fabrikave, ndërka që studentët gjithashtu ju kanë bashkangjitur. Të parët janë të cilët kanë shpreh për krahje për minatorët dhe kërkesat e tyre, dhe janë ngujuar në palestrën e sporteve 1 tetori, aso kohë quhej. Kanë filluar të vinë delegacionet nga jashtë Kosovës, ka qenë një delegacion i të rinjve nga Slovenia që ka ardhur i pari, dhe kanë ardhur të gjitha mediat. Po, këtu desha të pyes zot Shaqiri, si e kujtoni rapportimin e mediave të huaja, po flas jashtë Kosovës, e përmendet mënyrën se si ka deportuar lajmi mirë, po forma që kanë raportuar ata për ngjarjen në Kosovë, në mënyrë që sigurisht e kanë sensibilizuar edhe opinionin evropian, mbetet duke tregu për delegacionet që kanë ardhur në Kosovë. Po, mediat e Beogradit kanë raportuar ashtu siç raportonin, gjithmonë duke shtrembëruar të vërtetën, duke thënë se është manipulim, duke thënë se minatorët nuk janë në grevurije, e çka tjetër jo. Mediat në Perëndim, Tutje, Zagrebi dhe Slovenia kanë raportuar në mënyrë korrekte. Mediat e huaj, agjencitë Reutersi e të tjera dhe BBC e ku ta diun, kanë qenë të them të suportuara, të ndihmuara nga kolegët gazetarë tonë të Prishtinës. Ata u kanë shërbyer atyre si përkthyes, një herë edhe si udhërrëfyes për të raportuar drejt. Grevën e minatorëve të para 30 vjetësh, më së miri e kanë shfrytzuar dhe e kanë materializuar slovenët, të cilët që aso kohë kishin aspirata të shkëputjes nga Jugoslavia. Ky kolegu instruktori nga Slovenia e punoi një emision 48 minutësh me grevën e minatorëve të Trepçës dhe me të gjitha raportet nga gjithë Kosova. Dhe u shfaq ai dokumentar, ta them, dhe pasoi të nesërmen një tubim i madh në Cankarjev dom në Lubljan, ku lideri atëhershëm sloven Milan Kuçan tha se në stan tërg po mbrohej Jugoslavia e Avnojit. Ata shfrytzuan këtë. Jugoslavia e Avnojit nuk u mbrojt në stan tërg, përkundrazi aty filloi shkatrimi i saj. Shkondën themelet e Jugosllavisë. Po, minatorët e Trepçës me grevën e tyre dhe të cilës ju bashkangjitën të gjithë shqiptarët në Kosovë, shënojnë fillimin e shkatrimit të Lidhjes Komuniste të Jugosllavisë dhe të Federatës Jugoslave. Pas në zërë, tashmë jeni në pension, si po e shihni zhvillimet rreth Trepçës që po ndodhen aktualisht? Drejtën me thonë, kem prit pak ma shumë, sidomos mas lufte, mas kryet lufte, kur dolëm pej punës, gjithë e pam çfarë jete, veç patëm ku detyruan një numër shumë i madh minatorëve me lëshu Kosovën, me shku në Perëndim, me lyp punë apo me jetë tjetër asane, edhe mas gjithë atyne, mas lufte kem prit pak ma tepër pe qeverive tona, pe gjitha qeverive që pe mas lufte deri tash. Po pak kanë punu për neve. Pak kanë punua, po thëmë në arsye se për shembull ka minator që tash është dalë në pension, kur unë edhe shumë minator tjerë, edhe lypet me pas 15 vjetë përvoj punën në kohën e okupatorit. Ka i kem në minator që kanë dalë në pension, ka punua 38 dhe 40 vjetë ka punua punë, edhe dalë me 75 euro rrogë, se për 2 muaj nuk e ka rrogë 15 vjeçën. Dhe më thonë, atë kohën që kena qenë pa punë, pa dëshirën tonë, për në mbrojtje të popullatës Kosovës, të inteligjencës Kosovës, dhe më thonë, nuk kanë llogarit, edhe pse kanë pas shumë premtime që spaku për plotësimin e përvojës së punës
të plotësohet me qatë 10 vjetor, që të ka 15 vjetë përvoj punë dhe të del me të penzion të plot. Më fatkeqësisht kanë me numër shumë e madhe punëtore që me një penzion 75 euro si ka 15 vjetë. Tjetër nuk kanë punu e thëtë se pensionet kontribuat dhënëse, kontribuat ma shumë se minaturët nuk kanë dhënë kërkush. Jo në sakrificën këtu, po edhe në mjetë financiare, sepse kontributet i në paguën në bazë pagës sa ka pas pagën. Dhe më thonë, në atë kohë minaturët kanë pas pagat shumë të mira, edhe në bazë asoj paga kanë da dhe kontributin. Edhe ta shtret për shembull, mos më keq kuptojnë, është një daktilografe apo një pastruese e ka shkollën e mesme, edhe merr penzion ma shumë se një minator. Se minatorët s'kan pas shkollat mesme, kanë pas do kvalifikime që i kanë marrë në minirë gjatë punës. Ato nuk llogaritën si kvalifikim, thotë ki shkollën fillore edhe e merr me 150 euro për shembull pensionin si kontributës. Dëshiroj të shtoj Ermal, nëse më lejohet, se në të gjitha protestat, në të gjitha demonstratat që janë organizuar dhe mbajtur në Kosovë, prej atyre të vitit 1968 e tutje, parull qendrore, kryesore, pos këture politike, ka qenë edhe Trepça punon, Beogradin ndërton. Është eksploatuar keq Trepça. Janë minatorët ata të cilët e kanë qenë bartës të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Minatorët u futën në grevë. Greva përfundoi ashtu siç përfundoi, ndodhi tradhtia. 3 liderët komunistë të kohës dhanë dorëheqje, por i mashtruan minatorët dolën nga zafella dhe ata i tërhoqën dorëheqje 2 prej tyre, njëri jo. Minatorët u dënuan me burgim, një numër shumë i madh i minatorëve dhe mbetën pa punë. Pastaj është një numër i madh i konsiderueshëm i minatorëve që ishin në luftë, ishin pjesë aktive e UÇK-s. Qoftë vetë minatorët, qoftë fëmijët e tyre. Dhe kur krejt përfundoi, kur Kosova u çlirua, statusi i kësaj kategorie, i këtij komuniteti të minatorëve, që ishte vendimtar për lëvizjet e kohës dhe çlirimin e Kosovës dhe shtetëndërtimin në Kosovë, nuk e gëzon statusin e merituar. Nuk mjafton që njëherë në vetëm 20 shkurt të ftohen minatorët, t'i kujtojmë ato ditë. Të shënohet java minatorëve. Java minatorëve, të ndahen mirënjohje, dekorata, kur pozita e tyre materiale në radhë të parë nuk është e mirë. Ata të cilët mbetën në punë, që i pranuan masat e dhunshme, e kanë 15 vjetë kontribut dhënës dhe marrin pension të plot. Kështu ka ndodhur në shumë institucione. Po, ka ndodhur edhe në televizion, edhe prej ne kolegë. Edhe në arsim, edhe në disa segmente tjera shëndetësie, po. Por, sidoqoftë, vlera e kësaj greve për të cilën sot jemi këtu, është një faqe shumë e ndritur, epike, dramatike në historinë më të re të Kosovës. Jemi në fund krejt e emisionit, basi në zirë nëse kjerë të qka. Do shta pak e zë më këthyje në kohë dhe greves, edhe për kundër kushteve shumë këqia që kena pasene. Në fillim nuk kem di qka po ndodhë në sipërfaqe, qka po bëhet në sipërfaqe me populatën tjetër. Kur kem marrë informatët se e gjithë Kosova është në grevë, atëre e fitum edhe një vullnet shumë më atë madh që do të vazhdojmë, sepse atëre nuk ka qenë grevë e minatorëve Trepçë, po grevë mbarë kombëtare, që publik ka qenë e grevë. Edhe në atë kohë, që si tha, jena me tradhti jena dalë për jashtë, sepse kanë ardhur informata që kanë lënë dorëheqja pasi janë të rjekë. Me njerë mas i kem dalë pe i menire, mas një muaj dite, mas në prill, 1240 minatorë janë dënue me 30 dhe 60 borë. Dhe më në gjithë minatorë u dënue, arsye, pa kur par arsye, edhe kanë ujtë, shumica kanë ujtë dënimin, ndërsa pjesa tjetër nuk arritën veç koha për me marë, se nuk ishtë dhe vend në përbush që këmë i lanë 1200 dhe qka minatorë. Urojmë që statusi minatorëve, por edhe gjithë atyre që kanë dhënë kontribut për këtë vend të rregullohet nga institucionet e vendit. Faleminderit shumë që ishit Zot Shashire dhe Basin Zer, faleminderit që ishit. Faleminderit për ftesën.
Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios së hapur, ndërkohë në vazhdim juftoj ta ndjekim një deklaratë të kryetarit të sindikatës punëtorëve aktualisht për atë se si do të shënohet java e minatorëve gjatë këtyre ditëve. Faleminderit që ishit me ne. Atë varrezat e dëshmorëve, ku kemi nada diku rreth 60 minatorë të vramë të zhdukur, që i bëjmë edhe vizita këtë javë, dhe më thonë se potencuar të jenë edhe aktivitete kulturore dhe aktivitete sportive, dhe më thonë deri në përmbylljen e javës minatorëve, java minatorëve përmbyllet me 28 shkurt, ku në përmbyllje është përgatitur edhe një pllakë përkujtimore epopeja minatorëve, ku do të zhvillohet në Mitrovic në sheshën përballë disa buletinit. Ne falenderojmë këtë rast Kuvendin Komunal me kryetarin e Mitrovicit zotin Bahtiri që kanë marrë këtë iniciativë dhe kanë punuar këtë pllakë përkujtimore. Më në fund pas 20 vite është bërë diçka për minatorët, ku në atë pllakë janë të gjithë emrat dhe mbiemrat e ish minatorëve që kanë qenë grevisht diku rreth 1300 minatorë. Po, sot është vetëm hapja, ka aktivitete të tjera? Po, gjithsesi, po sot është vetëm hapja, fillon në orën 2, dhe më thonë hapja e javës e minatorëve, ku unë e falenderoj kryeministin që e ka marrë në patronatën e tij, edhe kryeministi do të jetë prezent atje në hapjen solemne të këtij përvjetori. Unë i ftoj të gjithë minatorët dhe qytetarët i bashkangjiten kësaj hapjes të këtij manifestimi. Ku do të jetë? Do të jetë në Stantor, mua të ku ka filluar dhe greva.